tensionet vazhdojnë të rriten midis Shteteve të Bashkuara dhe Koresë së Veriut. Diplomacia mbetet opsioni preferuar, por veprimi ushtarak është po ashtu në tryezë, kanë thënë zyrtarët amerikan. A mund të shpërthej lufta dhe a mund të çojë ajo në përdorimin e armëve bërthamore për herë të parë që nga viti 1945. Përshëndetje nga Praga të ndrua, shikues, mirë se vini dhe në një edicion të Ekspozes, magazinës përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Si që patë edhe në hyrje, do të flasim për potencialin e një luftë të re në botë. Amerikanët të besojnë se Pejnjani tashmë ka teknologji për të hedhur raketa bërthamore në Japoni dhe Korenë e Jugut. Ata logarisin se ai do të jetë në gjendje të godas edhe Shtetet e Bashkuara brenda pak vitesh. Kërcënimi nga një sulm bërthamor i Koreës së Veriut në Seul ose Tokio është real. Duket se është vetëm çështje kohe derisa Koreja e Veriut të zhvillojë kapacitete për të goditur edhe kontinentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sekretari Amerikan i Shtetit Rex Tillerson i alarmoi Kombet e Bashkuara në kohën kur Koreja e Veriut po kërcënon me sulme bërthamore. Shteti i komunist ka bërë 5 prova bërthamore në 11 vjetet të kaluar. Tri provat e fundit gjeneruan shpërthime të përmasave të njëjta me eksplodimin e bombës atomike në Hiroshim. Tashpërtash nuk është e qartë se si do të reagon të administrata amerikane nda një testi të ri apo sulmi eventual. Presidenti Donald Trump fillimisht ka kërkuar më shumë sankcione financiare, por ekspertët kanë thënë se masat e tila nuk do të ndryshojnë sjelljen e Koreës së Veriut e cila tashmë është e izoluar ekonomikisht. Trump ka thënë se politika e durimit strategjik ka marrë fund dhe se çështja e Koreës së Veriut duhet të zgjidhet. Me urdhër të tij, Amerika ka dërguar luftani edhe në ndecë pranë gatishullit korean, ndërsa ka aktivizuar edhe një sistem të mbrojtjes raketore në Korenë e Jugut. Po, ka shanse të përfundojmë me një konflikt të madh në Korenë e Veriut, absolutisht. Por Trump po ashtu ka thënë se është i hapur të takoj liderin veri korean Kim Jong-un dhe e ka përshkruar atë si person të zgjuar. Deklarata e tillë pas një retorike të vrazhd rrit konfuzionin dhe mban pezull kundërshtarët, por edhe të tjerët të cilët vetëm mund të hamendsojnë veprimet e presidentit. Dhe problemi i Koreës së Veriut nuk është i ri, por vazhdon që nga lufta koreane me 1950-53. Gjatë kësaj lufte që rënjosi ndarjen e gatishullit në Korenë e Jugut dhe në Korenë e Veriut, SBA ka hedhur bomba të panumërta në veri. Mbi 2.8 milion njerëz kanë vdekur në total, me mesin e tyre 40.000 amerikanë. Që atëherë, Koreja e Veriut është njërin nga vendet më anti-amerikanë në botë. Qytetarët e saj nuk kanë qasje në mediat e huaja, ndërsa mbi 70% e tyre mbështeten në ndihma ushqimore. Pos disa të prive ligjuarve, ata nuk kanë të drejtas të largohen nga vendi. Shtetet e Bashkuara, Rusia, Kina, Japonia dhe Korea Jugut janë angazhuar në disa rrethe negociatash, por ato nuk kanë rezultuar me zëmbrapsjen e Pejnjanit nga ambicia bërthamore. Dhe tani, kur kërcënimet janë bërë më reale, shpresat mbeten te Kina. Kina është aliati më i madh i Koreës së Veriut. Pekini mund ta kushtëzojë Pejnjanin pasi i kontrollon pjesën më të madhe të tregtisë së tij dhe i siguron një pjesë të konsiderueshme të energjisë elektrike, naftës dhe mallrave të tjera të rëndësishme. Por ministri i jashtëm i Kinës, Wang Yi, në një fjalim para Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ka tërhequr vërejtjen kundër përdorimit të forcës. Tensionet në gatishullin korean duhet të ulen sa më shpejt, sepse kanë arritur një pikë kritike. Kina u bën thirrje të gjitha palëve të tregojnë qetësi dhe përmbajtje. Kina nuk do të dëshironte një luftë e cila do të çonte në kolapsin e regjimit të veri korean, sepse nuk do të pëlqente një Kore të Bashkuar dhe të mbështetur nga SBA-ja në kufirin e saj. Pastaj rënia e regjimit të veri korean do të bënte që miliona refugjatë të kërkonin strehim në Kinë. SBA edhe njëherë ka bërë me dije se presioni i saj për të çarmatosur Korenë e Veriut nuk synon ribashkimin e gatishullit, por sigurinë e aleatëve të saj, sidomos Koresë së Jugut dhe Japonisë. Po përpiqemi të jemi shumë të qartë dhe të vendosur në mesazhin ton për Korenë e Veriut. Siguria juaj e ardhshme dhe prosperiteti ekonomik mund të arrijen vetëm nëpërmjet angazhimeve për çarmatim.
Duke qarë se askush nuk do luft, por gjasa që ajo të ndodhë ekzistojnë. Ndodhë që liderët llogarisin gabimisht përgjigje në kundërshtarit apo ta gjejnë veten në një pozitë ku zgjidhja vetme është lufta. Megjithatë, retorika agresive Penjanit është e zakonshme me vite. Shikues të nderuar, me kaq që mbyllim këtë edicion të ekspozes, vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë të internetit evropaelir.org si dhe në rrjetet sociale Facebook dhe Twitter. Fare në fund ju kujtoj se ekspozen mund të ndiqni çdo të premtën në orën 20 edhe në televizionin Duga Gjini. Bashk miru takofshim të premtën ardhshme.